Unë jam, me thënë drejtën, kanë këto që nuk kanë kriju një edukatë artistike shkollore, janë shumë të pasër, janë shumë të mbrojtur nga recetat shkollore, të mësuara kështu. Kështu që punojnë më shumë me shpirt se sa me mendje. Edhe prandaj zakonisht nëse një dozë primitiviteti e kanë, po ajo është gjëja më e mirë që duhet të harrojnë këto. Se primitivistët për shembull që nga Rusoja në kohën e Doganier, ai ka qenë një Doganier, po bë proporsori një tendencë që është sot shumë e kërkuar në botë, që është primitivizmi. Jugoslavët për shembull patën general Liqin ose të tjerë që ishin ju bënë famoz botëror me primitivistët. Edhe ky e ka edhe sa ka fillu një gjë të tillë, më e mira është, gjë më e bukur është pasioni i madh që ka ky për veprën e artit. Pastaj është nusjare, një vit ka ky që ka fillu këtë punë, edhe ka mrena gjithmonë surprizën ajo vepra, se ky nuk është amator, është primitivist, domethënë ky nuk përpiqet nga ana teknike, për shembull të trajtojë pikturën me gjithë ato hilet e veta teknike apo kulturore që mund të ketë vepra e artit, po ose horizontit, po ka atë pasuri shpirtërore, domethënë ka më shumë nga zemra se sa nga mendja. Edhe kjo është forca e këtij artisti që shohim si do të evolujë me siguri, se pasioni ky pasionin me sa shoh unë edhe me sa unë are edhe nga fjalët e tij, e ka shumë për zemër, po them edhe piktura e do atë, nuk është se do vetëm që e do pikturën, po përse në shumë raste shoh raste që janë shumë ekspresive këto pikturat e tija dhe them që do të evoluojë gjithmonë për mirë. Pastaj nuk është vetëm një tendencë, po provon edhe siç është peizazhi atje për shembull, që ka edhe disa peizazhe të tjera mbrapa, që ka edhe abilitetin teknik, po me sa shohur me të shikuriu nga ky sinqeriteti i vet primitiv që është, që mund të jetë një primitivist interesant, që mund të ekspozojë kudo në një të ardhme, sigurisht që kompletoj veprën e tij, por që jetë edhe vetë dakord ai që është bëj ekspozicionin, që të mos jetë mbyllur vetëm glasin e vet, po ta thotë fjalën e vet që piktura e vet e tij të bëhet edhe një farë mënyrë edhe shoqërore, edhe të njihet, se duke qenë mbyllur, se e shoh që është pak gjelosë pikturat e veta që nuk i djerë, nuk i shetë, nuk i panë si i duhe shumë, du si kalamajt për të. Po në gjithë, sa ka shqip Picasso, dhe mund du se edhe dhe sa një që hapo dhe në aldi, apo të në një farë mënyre, po me gjithë dhe është punë e ti, ajo rëndësi ka që vepra e ti të njihet, kata ai do të evolojë, sigurisht, se është vetëm një vit, nëse herë të mendosh të profetizosh, qinia ose piktura e nënt, ku spikat më shumë, ku do të dallojë e ti edhe penelin e ti ku ka, ose do të jepsh ato vretjet e tua, ose ato këshillimet më të mira. Nuk është më shumë ke penelje dhe ana teknike, kështu se sa ana e ti e sinqertë, e ekspresivitetit më shumë. Sepse shkolla vërtet mëson, po prapë të ruan të mani qikë në traditës, ato që aja ka anën të vetë mira, se teknikën, traditën, të respekton që është traditën për të aftën, të to që figurë, një portret, proporcionet, gjithë ato janë gramatika, si të thuash, e pikturës, me gjithë atë më interesant duket ke disa portrete, me sa shokun. Kur shohim njëra ato portretet janë më goxhafe. Ja, më shohim si energam, për shembull. Ai duket si ato, jo ikonat kishtarat, po duket sigur një periudhë shumë primitive e përparshme, edhe përpara ikonave duket sigur ai Skënderbeu. Sepse
Është një punë tepër e sinqertë e tij dhe nuk ka shqetësuar Skënderbeu Paskalit ose nga ana e Paqës, pa i bën Skënderbeun e vetë siç e mendon ai. Sepse si ka kjo që e gjej vetë në vetët, se njerëzit siç kanë detyra të ndryshme, secili ka diçka që e ndallon nga tjerët. Po të arrijë vetja vetë, ai gjithmonë të bëjë punë interesante. Faleminderit profesor, edhe ju shkoftë mbar nani. Faleminderit.